Përshëndetje të ndërruar miqtë e emisionit të 5 personazh. Do t'jetë veçantë sot t'jemi me mysafirin që e kam në studio. Do t'kisha thënë për shkak se një grua apo një femër e suksesshme na bën që shumë herë vajzat, motrat, të gjitha ato të cilët ja i përkasin gjinisë femërore, t'i nxisim në për të gjitha rrugët e bukura apo më mirë thënë në sukseset më të bukura të tyre. Do t'jetë bashkë me mu Alberta Binçe, një afariste e sukseshme nga Prishtina, gjithashtu jemi mësuar ta shohim shumë në për reklamat televizive, por edhe një pronare shumë e sukseshme e tavernës greke në Prishtin, ku ajo sot do të tregon pikrisht për këtë sukses. Faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë emisionit tonë. Faleminderit për ftesën, kënaqësia është e imja. E thash në fillim të emisionit, është shumë e pozitive ajo që të e kemi sot tu dhe të flisni për sukseset e një femre, dhe t'i bën të gjitha të cilët e kanë në dilemë, ndoshta 10 bura, mi alan një femre, s'to dhesh një biznes, ajo dilema do t'jetë e hekur nga media. Po, eliminohet. Eliminohet për shkak se je një shembull për një sukses të mirë të një biznesi si femër. Zonja Alberta, na trego pak me pika të shkurtra një biografi. Alberta Binçe, e lindur e rritur në Prishtinë dhe asnjëherë nuk mendoj me lëshu Prishtinën, e du shumë. Ashtu. Po, po, e du shumë Prishtinën. E shkollume, do me thonë, në Prishtinë, fakultetin, jo kritë mbarum, se tash du të në qenë sinqertë, për ndryshe u theqi biznisin taverna greke. Na e kemi si tradit familjare gastronomin, do të thotë une dhe dy vlezrit e mi, që të tret jemi me biznes gastronomis, une me tavernën, vlau tjetër i madhi është me lokal bistro bar, dhe vlau i vogël e ka hap një, me thonë, kuzhin populore, po moderne, me lukë quhët edhe ajo, kështu që e kemi traditën qysh para luftës, e kemi pas edhe një pizzeri sa kemi qenë halja, do me thonë, fmi të bashku me prenderit, të sa si kemi marë rukëtime tona, kështu që në kambet, nuk e di, ndoshta ndihemi mirë. Qfar gare tash mes juve? Se cili është më i sukseshëm në kuzhinë apo në gastronomi? Po më duke që unë e fitoj garen, sepse unë e mirë në edhe me muzikë në taverna, ta e kam vetëm bistro edhe ushqime të tjetëri. Kështu që prapë se prapë të gjithë vinë të unë në mrami për me u knaqë dhe me hekt keqen e ditës që e kanë. Dhe me thonë, kurora vëndohet të kjo. Kurora vëndohet në tavernë në Greke. E bukur. Na tregu pak si filove, si mora të guzimin që të menagjojsh një restorant gastronomi, thonë, tash, përshkak si jemi tasaj lëmije, thonë që është e komplikuar pak, përshkak se e komplikuar, e ndërlikuar, përshkak këtë asaj se të jesh një të meresh me gastronomi, është me të vërtet se të cilim ato shijet e veta. Jo shumë e ditë. Kështu, 13 prill 2014 kemi fillu, do me thonë, është startu me tavernë në Greke. Fillimisht, tavernë në Greke në realitet e ka themelu vllau i madh, Albani, të cilën kemi bashkëpunu të në kohën, gjithmonë më ka pas krahun e djathë edhe i kom ndihmu gjithmonë. Mirë po që 5 vite ma ka dorëzu komplet, se e pasi duke që unë e kom e qenë me sukses më staj, po bëja i gare, jo, se për ndryshe ja di shumë për ndirë vllaut. Edhe pse taverna greke, në është ta nostalgjia e fëmiris, pastaj është muzika greke që anë e mbanë ndëgjohet. Sigurisht. Edhe mos të hynat anën tjetër të pjesës se arti është artë, nuk ka lidhe qëfar muzike është, qëfar loj muzike, qëfar zhëndri, qëfar gjuhe, unë e mendoj që muzika është artë. Edhe nëse të pëlqenë, nëse flenë shpirti, atëre, pse jo, pse. Ma ndje e provun. Së tonë këtë muzika, arti e kanë djerë, e lukëtra t'i kanë dojë. Sigurisht, sigurisht. Ma ndje kemi vendosë, do me thonë, me hopë si tavernë greke, kemi detaje të grekve, kemi, besa kemi edhe muzikë greke, e cila pëlqihet shumë edhe prej mështerive, edhe kërkohët që besa, se krej kemi rritë, do me thonë, para luftës kemi rritë me një nostalgjit greqist, cilën bile kur se haroj i ndjeri i madhi, i Smet Peja, kur vike me ndëgju muzika në greke, i dike krejt kongët edhe, unë pithon, baca i Smet, thash krejt kongë greqisht, po i din,
U mërbac, tha, halajera, asprovall të kam vjen. Hem kam metën kry, të njeri gjithmonë e kujtaj. Edhe pse edhe ai ka performu të nejnë të avirë në greke. Sigurisht. Besa në muzikën Shqip performojnë shumë këngëtarë të mirë. Gjithmonë është muzika e përzgjedhun, klientela është e përzgjedhun. Muzikën e kemi puro Shqip, do të thotë qytetare të vjetër. Ka edhe moderne, po pak ma tepër jemi të fokusum në atë pjesën muzikë shqip. Na trego, si filloj menaxhimi, sa është i vështirë një femër të menaxhoje me një biznes? Jo e letë, kogja e vështirë, kogja sfiduse. Besa, më së të them tash, mi fy tabut e kësaj të gastronomisë, sepse te une josh, jo rallë herën, ndodhë që une mbes dheri në orën 3-4 të mëngjezit në tavernë, ndoshta ndojherë përshkak që rrin edhe mishterit që kanë qef, besë që i respektoj shumë. Edhe ata vi normal përshkak që të nashën. Respektin ndoshta dhe tujnë. Sigurisht, është reciproke. Ka qenë e vështirë me të pa, tash, po folim drejtë, me të pa këshit një femën, të uksin 3-4 të mëngjezit, e veshën e ndreqën e bo me gati krejtë. Edhe mirë po, pati që familjarisht e kemi thyja tabu, edhe e kemi muzikën, e kemi në zemër, e kemi në shpirë. Qysh prej babit të ndjerit, do me thonë edhe aj ka qenë, bile une me herë e thëmë pëse s'ma ka falë zoti zonin, dhe pësa i s'ka këndu, dhe ka pas zonin të e për të mirë. E fështirë është, definitivisht është shumë e fështirë, nuk është shumë e letë, kam kontakte me njerëz në herë që s'muim kuptu, në herë që kuptojmë, edhe pse 90% kuptojmë i shumë letë, mirë po, prapë se prapë, ko gja dush, mu shtërëngu, kështu edhe me qenë një femën, ko dhe e guzimshme dhe e fort për me mujtë me balafaqu, gjithmonë situatën, edhe me qenë gjithmonë, asë njere mësë me pasë probleme, zotin arruj, si sa duku do në një lokal ku pijet alkoholi, ndonë dhe njerë të prot. Ndonë, po, të prot, dhe njerë edhe. Mirë po jo, fatë mirësisht, se ndoshta arsyja që menaxhimi, mikpritja, kvaliteti, besa edhe unë e jëmë pak ma e gjallë që për natyres edhe kom qef me valzu, kom qef, ndoshta jëmë pak ma e busqeshur, pak ma e afer. Kjesh pjesë e qefe vetrine, po, pa tjetër, që janë ati prezent. Qa jo, karo edhe unë e dukna e ma e resë, sa që do me dhonë muzika, ma mbon shpirtin. Ashtu, në trego pak, me punë arrihet gjithçka? Me punë arrihet gjithçka, definitivisht, edhe unë e mendoj edhe boj thirje, ashtu, që femnat duhet sa ma tepër me i dhonë prioritet punës, t'i lojmë punë të shpisë që shikimi pasë për para, se me puna rihën krejtë. Do me thonë, puna e ndershme edhe puna me përkushten, nuk ka rampë, me thonë, jo rampë, si thonë që në përdejse, nuk ka murë, nuk ka kufizime, nuk ka murë që mundët me të ndalë. Edhe unë e mendoj që femnat, jo, e vërtej që në Kosovë, sidomos në Prishtinë, kanë fillu kogja femnat me pasë, me qenë pjesë të gastronomisë, me qenë pjesë të bizneseve të ndryshme, që unë e po knashna me qëtë pjesë, edhe duhet, definitivisht duhet, duhet me i thy këto tabu mo se nuk shkan gjithmonë. E ceka në fillim të emisioni, do me thonë të këmi parë edhe në disa reklama, për në disa emisione, cilat me të vërtet të regojnë që ato ka një fshetësi, ka një aftësi tuaj që duhet daqë dhe të regojsh atë aftësi. Në të rego kjetë bënd që je përkushtuar shumë, ledzon, shef, të interesojnë gjëra tjera, të interesojnë kuzhina e huaj, kuzhina populore, por atë të gjithë duhet të mësohen, duhet të meren, duhet të vidhen dhe të sigurisht që të servohen apo të shërbehen në restorantin tua. Mi u tregu të drejten, nështë ta dush me qenë pak shpirt artistin. Une, kur në, do me thonë, kur e kryva shkollën e mesme, u regjistrova në Akademi të Arteve. Që aty nana pak ka pas faj, se nuk më ka leju me krya aktrimin, kështu që që këtë dhe që të lidhët me artë, se edhe kuzhina është artë. Gjithë shka që ka bëhet me dashuri, mune me menoj që është artë. Do me thonë, krejt që ka bën, me dashuri, krejt arihën. Une lexoj, kur kom kohë, që është fatkecisht jo shumë kohë, se gastronomia definitivisht ju lidhë. Nuk mundeni me dalë shumë shpesh për restoranit, se duesh me qenë gjithmonë aktive, duesh me pritë, duesh me përsel, duesh besa me përsel, krejtë komplet si kuzhinën, si ato.
sa i përket televizioneve, reklamave, po pak që kom qef, me ishti hund pakës. Kom qenë po një pjesë e reklamave, ma ndi kom qenë edhe në një televizion të na në Prishtinë, ku e kom përfaqësu ta verë në ngreke, po aty si kuzhiniere me këtë fele kom qenë. Më pëlqen kuzhina shumë, është vërtet që më pëlqen kuzhina greke shumë, më pëlqen edhe kuzhina popullore. Jo kjo modernja shumë, së më pëlqen, kom qef me gatushpe edhe kom qef me hongër me lugë. Aha, e bukur kjo, jemi mësur gjithdo herë me këto gjerat e shpejta dhe kjo e bukur është të gjitha të cilët i drejton rruga apo janë në Prishtinë mund të drejtohen dhe ati dhe me lugë mund gjenjë të kjo. Po. Në të rrugë cilë është e veçanta asaj që jeni e sukses? Përkushtimi do të thotë që mundona natë e ditë me qene përkushtume, edhe pse unë jam nën, i kom dy djemë, po kom pas fatë jem të jënë të shtritun, edhe ata më dihmojnë shumë. Kështu që definitivisht përkushtimi i madhë edhe mos lodhja. Puna e mbanë njërin, unë e bile mu spaku, mu puna mbanë. Edhe unë e mendoj që në dy ditë me mungu në tavirë në greke, mendoj që krejtë që kam rapshtë është të shku, edhe e shohë vetën të padobishme. Puna, edhe unë e mendoj që me dëvërtit vetën punë. Sigurisht. Zënjat Berta, sa gjenë kod në të gjysh muzikë? E tha edhe vetë, gjithë shka është e lidhur ati me muzikë. Gjithë shka është e lidhur. Por, kur është momenti që u lesh edhe ta shiosh muzikën, dhe sigurisht kur është e momenti që e ndëgjon muzikën jashtë tavernës? Me të legu drejtën, si zgjona prej gjumit, une mas pari telefonin, si tashmo me këte telefona jemi botën varun, e lëshoj muzikën edhe hy procedurat e mëngjezit. E pikafën duke të ndëgju muzikë. Muzika më pëlqen shumë, muzika më banë, definitivisht më banë muzika, që nëjëhere edhe këngëtari jo një njohur Farrush Azemi, cili është enciklopedi për muzikën, do me thonë që shumë din kong, kur i këndon kong të 70-ave, 65-ave, unë e kom problem në shta me fillu vetë, mirë po krejt kong t'i di, edhe që ditë të toj Albert, ku jemi, sa di nuk e kiti, e po edhe pse që më këngëtare, është sigurisht tradit familjare, babi Indjeri ka ndëgju shumë muzikë, edhe kështu që une kom qenë gjithmonë afër ti, ajo muzika definitivisht muzikën, pa muzikë s'kësha mujtë me jetu. Sigurisht. Besom që pa muzikë s'kësha mujtë me jetu. Në këtë emision është veçant ajo, dhe me thonë, do është ajo shkëputja nga studio, është shia muzikore jetë si cilit mësafir që e kemi në studio. Por atë të cilët e njohin dhe edun muzikën e ka në vështirë të ndajnë 5 kankë. Shumë e vërtejtë. Shumë e vërtejtë. Nga gjitha e repertuar që e kemi ne shqiptarët, por që ja pesa që e është e kofizua, dhe të kësha dashë bashkë me shikusit të ndëgjojmë top 5-in tuaj, dhe të të rikëthejmë i përseri kemi ende që ka të flasim, po kësha dashë që 5 kankë të ndëgjojmë bashkarisht. Une përzgjodha 5 kankë të cilat më lidhin me ndoni moment, ose me ndoni nostalgji, i përzgjedha kështut, po i këqyri pak se si mboj mene në men. Kujti pas kënë gja, i cili e këndon Ljabinot Tahiri, më pëlqen muzika, teksti gjithashto, muzika më asocion në muzikë, se është muzikë, prej anavisit e këndume në greqisht, dhe me thonë e përkunuar. A tekstin është fajtori një miku tonë që do ta... Miku tonë e vërtet është. Miku jone është në shfajtori ati tekstit bukur, që nuk vdes kjo kong, as njerë. As njerë. Mune mendoj që brez pas brezi kjo këndohet. Bile edhe fmit e mi, i cili është 18 vjeqar, 21 vjeqar, e din këtë kong, bashkë për menë që din krej. Nëse na për cilë avniu, atëri do ta përshëndetim. Po, avniu në këtë tekst bukur. Pastaj, top 2-shi e përzgjedha kongën Qeragjiu, e mikës time, e një këngëtarës shumë të madhe, shqiptare, anë mbanë, edhe pëso shkupiane, po unë e kom mike edhe e kom rezidente në tavernë në greke. Bile, kur e bëj reklamën që është Miranda Hashani në tavernë, unë nuk kom jepët ko ma shumë se gjysore me mush tavernën. Mu rezervu gjithë. A, bo, krejt, bile, në ere e stërngarkoj, të lutem,
Kështu që definitivisht Miranda më knosh me zonë nësaj melankolik. E kanga që mas shumë t'im pëlqen e Mirandës që kështu e kom pik, është qëra gjithë. Top 3-shi. Edhe pse unë e kom shumë ikona edhe shumë këngëtar që i adhuroj, po e kom përgjith, nështë apse e më prishtinase, nështë apse e du shumë venin tenë, e du Prishtinën shumë, kënga e Sabri Fizullahut për Anvera në Prishtinë. Kjo e katërta është kënga e cila kom shumë nostalgji për babin tim të ndjerin, të cilin kënga e kemi ndëgju shumë bashkë, edhe gjithmonja dedikoj ke nanës, rallë kom pak so bukurije. O, sot sa e bukur o kjo ka. Shumë është kënga e bukur, edhe me tregu drejtën të une në tavernë në greke krejt këngëtarë të performojnë. Nështë ta kur rezervohen, i thuën të shtaj, e din këtë këngë, po hajde. Mire ke, jo, së pas ka ndodhë, që zakonisht në rronë këngëtarë të din. Gjithmonë e kom një ndjenë, pak më përljotë, pak më këthen kohën me... Ma së të më të rinisë, unë e reja dojë. Po, ma këthen kohën me babin kër e kemi ndëgju, dhe me thonë, është kënga të cilën definitivisht nëse nuk ma këndon këngëtari shumë mbetët hatri. Mëse të ndëlidhim këtë, mbasi ka qenis me të peja shumë herë ati, sigurisht që dhe të marim ato, dhe të ndëlidhim atë që robi plakët kur dorë vetë. Robi, e vërtit. Zduhet me thonë asë njerë që. Jo, asë njerë. Bile, kur e kënojnë dhe e kangën, edhe bojnë ajgare, këngëtarë të dojnë, e ma përmen nëm, Alberta plakët të dhune këthej në mëra, pa thëmë, ku o pleçnia, unë se një, se eksiston, jo, definitivisht nuk eksiston. Do të thëtë tash ishte e fundit, top 5-shi. Nuk kam qare pa e përmen Avni Shahili, mikun ton, që ta t'ju, një tekst shrus i madhë, një tekst shrus me hite plët, një tekst shrus që unë e mendoj që një dit duhet me dalë shumë libra për Avnion, edhe për tekstet e ti të bukura të cilën e prek se cilën mosh, se cilën njeri, se cilën zhini. Sigurisht. Oshtë ka nga sonë të s'ka fajran. Avni, unë e kom një safir tuja se gjdo herë kër kemi muzik, edhe gjithmonë është ajo Avni, edhe e din që duhet me kënduaj, me performu kongën sonë të s'ka fajran, në lidhë gjithmonë sepse me të vërtit në tavernë në ngreke, sidomos kur jo neja ti për top të mira, zgjasin edhe s'ka fajran, nuk din as muqu. Ajo është për fund që mos mija gjithë fundin as një. Definitivisht. E bukur. Zonja Alberta, bërë një përzgjedhjet bukur të këngëve, me vërtet i që në këngë të cilët dëndëgjohen edhe shumë vite tjere në dhe një të pavdekshme, ishte një të pesh i bukur. Në këtë pjesë të dytë kisha dash të nga të regosh cili është taj vizioni që ju si fema në këtë biznes të nështë taj keni atë vizionin tuaj se cilë dhe tjetë taj caku apo qka duhet të arjet ma tepar. Po, me të regu drejten, kone fundit, jëmë tu e mendu pasje veç të averna greke, do me thonë është në topin e vetë, edhe kështë që e ka rrit kulmin, po komendu me u rrit me taverna, bile komendu me dalë jashta Prishtinës, edhe se nuk e di që shpranohet jashtë Prishtinës, me që e një femën, do me thonë, me menajuni, një tavern, me muzika, me... Pa atëre dilin dhe jashtë shtetit, urnën në nga shkupi. Dhe sa kishin minë adë në shkupi, me hapë një tavern. Urnën nga shkupi. Po, sigurisht, hish nuk është ideje keqe, këmë kishti me mendu që thashti për me bostë. Pa qëtë dhe mendo seriosisht? Seriosisht, po. Nga mungon, një gjë e tilë. A ju mungon, apo? Siguri që po. Definitivisht, mu për nëryshe shkupi më pëlqen shumë, dhe mu i bile, nëse më lejohet, mi përshëndet mysteri që më vinë shumë shpeshën prej shkupit, shkupi shumë më ka bo për veti, edhe une e kom edhe një nostalgji se kom pas familjar në shkup, për shkupin, mirë për nuk është ideje kishë me ardhë me qelë, duna duhet këta me diskutu pakës edhe me ardhë. Edhe së kisha pas qefë puna që femnat, me fillu pak ma tepër me u socializu me pjesën e gastronomisë me thonë, edhe me fillu me thy krejt tabuja tash edhe ma herët,
që do me thonë, nuk do me thonë që vetëm burri, vetëm një mashkull mundet me udhëhecë një gastronomi. Bile, unë e mendoj, mës pak e shkuptime të lutma, unë e mendoj që në femën është shumë më e suksesshme se sa një mashkull, arsyeja se femnat janë më detajiste, kanë qefë me qenë ma kvalitative, kanë qefë me qenë ma produktive, edhe dojnë mi pas krejtë senet në vend vetin, që mës me u përqesh, mës me thonë, jo, kjo s'ken regull, jo, dhe me thonë, tu fillu prej mikpritjes, deri në kvalitet, na mendojnë pak ma detajisht, se sa moshkujt, pak e që kuptimi prapë. O shumë e vërtet. Në tërgoj edhe, e të ceket edhe didjem të kje në aty që ndrojnë pas teje sa ato e kanë kap, sa ato e dun, sa ato thonë që ja dhe të shkojmë një mbas dhe në thotë mbas kësoj traditës që edhe ato nesër tjenë ta vazhdojnë traditën familjare që sigurisht tjenë pjesë kësoj këti zingjirit të bizneseve. Me tregu drejtën, djali madh është ma tepër me mu, djali vogël është e vlau në lokal bistrobar që gjendet në qendrë të Prishtinës. Arsyeja pse e kemi bo, na e kemi marë pakës prej pjesë, dhe më stonë prej Turqise, e ko marë një zakon kur dënë prindi me e bo fëmin panvarun. Asë njerë nuk e afrëna për vetës, diri saj panvarsot edhe eshe që duhet me punu, duhet me përparu, edhe duhet me uqun kom tuja edhe me nejtën kom të tuja i fort, ose e fort panvarsisht, ata zakonisht e qojnë zanatin me marë të teko ishit, e mani i kuraj përforcohet krejt edhe e pomenaj, rinën kom të veta atër e fillon prindje e me rafër vetës. Mu mu ka duk shumë shkolle mirë që kjo, edhe me djalin e madhë kom bo njejtë, mas pari ka shku të vlau, deri është forcu edhe e ka pa që duhet me punu se pa punë, nuk ka kur gjo, tash ka fillu edhe djali vogël, do me thonë, e menajon pjesën e lokal bistrobarit që e ma në Albani, e menajon, do me thonë, po presë edhe një vjetë e gjysë, dhe risa e forcohet mirë, në është ta me dalë nana pak me shetit, ata me mbajtë. Pa tjetër. Se ka sotëmija definitivisht lidhë. Nuk të lenë fort me dalë edhe me qarkullumë. Po jo, po më pëlqenë diqka që e ketë veçanë të kjo. Unë e shofë tashtë edhe gjatë emisionit, por edhe në konsultim me miqë të përbashkët që i kemi, në ka të regu që e ketë një veçanë një psikoterapi që e banë, dhe sigurisht ajo nga rkesa në gastronomi, din si ta menagjojsh dhe din t'jesh në disponim gjdo herë dhe t'jesh në nivel të mirë. Ajo është fatë edhe është e lindën, është dhunti. Në dhunti. Po, une prapë mendoje dhe fajmë dherë nga Zotit shumë që ma ka dhunë që dhunti, ka qaste kur une jam shumë keqë, ka qaste kur une jam më stëm krejt për tokë, mirë po e kom dhuntin që nuk ja lejoj me më pakër kush, sidomos mishterica, ata vinë me u knash, edhe vinë, do me thonë, me u relaksu, me u qlod, me u relaksu, tash nëse vinë, mu me më pa që unë jam nervëz, edhe unë i preskeq, edhe ma shojnë, thëmë, shkur të shqip durinin tem, ata s'ka në ardhë mu, do me thonë, une e kom qatë dhunti që muj me em shef, i dhnimin, ose më do njës, qka po di une që më ka ndodhë, që kam punë, do një keqe, mos të më tatimet ose inspekcioni, ose këtë të gjana, ose këtë të hynë aty, që është shumë e fështirë, me të vërtet me menagju, po e menagjaj. E sidomos kur kom muzikë në mrambje, nuk e di, nuk muj me rezistu muzikën, valzimin, kongën, krejtë ato bashkë. Gjdo eri e pjesë bashkë me misafirë. Po, gjdo eri e pjesë. Bile, une filloj e para. E hapi mrambje në kështu. E bukë. Zënjë Alberta, faleminderit që ndave ko ti është pjesë e emisioni tonë, ishte e bukur, sigurisht unë nuk naqa për vete, për besë, dhe shumë shpejt në shku në këto minuta, dhe sidomos kërë kemi safir një femër kaqë ambicioze dhe kaqë sukseshme. Faleminderit shumë për ftesën, knasia është e jemja. Faleminderit. Besoj që kemi u pashëm shpesh, tash në tavirë në Ngritje, ju presë. Faleminderit. I thua avniut, klutem me mqute Alberta në tavim, se po du me përjetu qatë knaci në muzikë në mramje. Faleminderit shumë edhe njere. Besoj edhe shpresoj që edhe femnat në Maqedoni kanë me fillu me i thuj tabut, edhe kanë me fillu me po që femna është një femën shumë e fort, edhe mundet me qëndru në kom të veta, pa më varsisht
Çka do që punon, po veç me punu me nder. Sigurisht. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Të ndëruar miq, këto ishin minuta cilët i përgatitëm për ju. Ishte një bisedë e bukur, ishte sigurisht edhe top 5 i bukur. Shihemi javën tjetër me të ftuarin tjetër. Miru pafshim deri atëherë.